të Laçit, ku është ekzekutuar në prit një biznesmen i materialeve të ndërtimit. Lidhe më mirë me kolegun Elvis Ilës, pse kemi të tjera detaje dhe tek ato do ndalemi. Elvis, jemi sërish së bashku, çfarë detaje është reja kemi? Në Mosgaboj, policia ka arritur të identifikojë edhe autorët e dyshuar. Në fakt, sipas burimeve më të fundit, policia ka identifikuar dy autorët të dyshuar të ngjarjes së ndodhur rreth orës 8:45 minuta të ditës së sotme në qytetin, pikërisht në zonën e Sanxhakut, në Kurbin, ku ekzekutua me armë zjarri një biznesmen 55 vjeçar i cili po lëviste me automjetin e tij në aksin e vjetër Laç-Mamurras. Sipas Bluve, autor i dyshuar i kësaj ngjarje, në fakt jepet me iniciale emri, është shtetasi SL së bashku me djalin e ti, por që gjithsesi jemi ende në faza fillestare dhe nuk kemi shumë detaje, pra, por që ka dyshimet që kanë patur konflikte pikërisht me biznesmenin e materialeve të ndërtimit dhe ndaj mund këtë ndodhur edhe ngjarja e rënd, dërsa duhet të thënë se tashme në vendin e ngjarjes në kryer gjitha veprimet hetimore, janë larguar edhe automjetet, ndërkohë që puna është përqendruar për kapjen e autorëve të ngjarjes, të cilët mendohet se janë larguar në këmp, por që mund të ketë patur lidhje edhe me ndonjë person të tretë dhe i ka larguar me automjet, pra pikërisht nga zona e Sanxhakut. Policia po ushtron kontrole në banesën e të dyshuarve, por që ende nuk kemi asnjë të dhënë konkrete, pra mbi ndalimin e tyre, pasi mund të themi se pasi kanë kryer krimin, ata janë larguar nga vendi i ngjarjes dhe pavarësisht veprimit të shpejtë të policisë, nuk është arritur që të bëhet ende ndalimi i tyre, ndërkohë që janë sekuestruar një sër kamera sigurie në zonë, të cilat po analizohen nga grupi hetimor, çka mund të ndihmojë pra në zbardhjen në plot të kësaj ngjarje, por ajo çfarë duhet thënë është fakti se bëhet fjalë për një atentat të mirë organizuar, pasi autorët i kanë ruetur lëvizjet e viktimës dhe e kanë qelluar në drejtim të tij pikërisht disa metra sapo kishte dalë nga banesa. Kuptoj, Elvis, shkurtimisht të lutem pista që po hetohet, cila është, pse ka ardhur ky atentat, ky ekzekutim i biznesmenit 55 vjeçar dhe autorët e dyshuar kanë lidhje me një ngjarje të regjistruar kohë më parë në Laç ku janë vrarë dy persona. Në fakt, sipas burimeve ose më saktë dyshimet janë se ka patur konflikte të vazhdueshme pikërisht mes tyre, duhet të theksuar fakti se sipas edhe të dhënave të policisë, por jo zyrtare, nuk parashtohet mundësia e ndonjë hakmarrje të mundshme për faktin se kanë patur pra konflikte personat në fjalë pikërisht me pilot rolin apo edhe me djemt e tij dhe këtu është përqendruar pista kryesore e hetimeve të policisë në drejtimin e prokurorisë Kurbinit, por që si të thash, jemi në faza ende fillestare pasi po vijojnë veprimet hetimore për zbardhjen e plot të kësaj ngjarje të rëndë që tronditi Kurbinin me mëngjesin e ditës së sotme. Richard, mirë Elvis, faleminderit edhe për këtë komunikim, detajet e reja në këto vende, mirë zhvendosim me pamje drejt për drejtë.